Jo shpesh herë në rastis me po moshatar të mi, duke o morë me punë të tila. Mirë po pikrisht për këtë arsye, ko morë sot në fshatin Opterush të Rahovecit, tek një djali cili, pavarësisht që është veç 21 vjeqar, po vazhdon me mbojt traditen e familjes ti edhe me u kujdes për lëpt. Na me këtë punë mirëm qysh prej moshës dvegjel, prej moshës 7 deri në 8 vjetë, dhe kemi vazhdu hala më marë, edhe shpresoj inshallah që kena më marë hala më shumë, me rritë kapacitetin edhe me vazhdu më marë hala. Ideja, faktikisht, babi më marë njëherë me e lopë, masanej ty e rritë, numërin ty e rritë, këtë firmë e kemi ndërtu në vitin 2015. Ideja kemi pas me zhvillu sa më shumë firmën, me rritë numërin e kapacitetit lopëve, edhe pse jo me fitu ma tepër. E du këtë punë edhe po e punoj me shumë pasion, me shumë vullnet edhe pse jo mos më kujdes për kafsht, është mirë më kujdes për kafsht dikush, se cilën ditë ma pak po vazhdojnë mu paku, më shduk. Po mirë, nuk është keqë që 2-3 vjetë e fundit janë kushtet pak ma të mira, ma herët ka qenë pak ma dopt kushtet, por tash kanë rritë edhe më nani mu pak edhe shteti edhe kushtet janë pak ma të mira. E si pas mëritunit, përfitimet prej kësoj pune janë të shumëta. Një prej tyre është edhe qumshti. Përfitojmë prej qumshtit, prej mishit. Kemi edhe toka punuse, kemi 20 hektar grun. Përfitojmë prej ushqimi që ju bëjmë vetë lovëve, i përgatisim vetë, nuk e blejmë. Edhe ajo është një farë përfitimi. Dhe me thonë për i 3-4 forma përfitojmë. Për moment i kemi 20 krerë lopë qumështore. I kemi 15 bika për majmëri edhe një 10 vica femra për shtim që jonë. Po, në 2-3 vjetët e arshme mendojmë që me rritë me 2 fishu këtë numër të krerëve të lopëve. Qumështin e dërzojmë direkt në qumështore në prizërën që është, e dërzojmë gjdo një ditë po, një ditë jo. Na si popull kështu kemi qef gogja shumë e umor me pun të tjerve, si kërën e në këtë rrasë. Mirë po mëritonit fjallët cilat ja thojnë të tjeret, nuk është që interesojnë atë shumë. Aj, vazhdojnë me umor me punën që aje dënë mas shumë ti. Mu shokë të më kanë thonë loj fjallësh, po nuk i marë parasysht vazhdoj punën ta, ma ata kajnë idejën e vetë. Kanë thonë që qysh po mund është më marrë jo era, jo kësane tjera që është kota, mo dikush do të më marrë me këto dhe mund pëlqenë si punë e bojë me plot dashuri. Matë më dhajtë, zakonisht moshat e vjetra në livdojnë shumë, se në tri fshatat për rrath këna me dvesh nasi firmë, nuk ka firma tjera, edhe na dojnë moshat matë vjetra, në livdojnë. Nuk e ku menu kur këtë punë me dalë jashtë, nëse vazhdoj që shtu që shemi të i vazhdu, nuk besoj që kom nevoj me dalë jashtë. E për me imbajt, gjithë të lopë, sigurisht që nevojitet edhe gogja shumë është që. Po, mëritan, qysh për jo siguran përshimin? Po, i kemi tokat punuse, nëse do, mujna me shku mi këqyrë. Hajde shkujna i këqyrim tokat prej ku përshimi vjen dhe i të klapë. E ta është kënë orë të korat me këshyrë se qysh kultivohet përshimi për lëpë.
të ndodhët stash të grurit. Po. Në pe cilit e merë, do më shimin që në pastaj. Po, kjo është një parcel me grun. Një nga parcelat me grun, kemi ofër 20 hektarëve grun të mjallën, kemi 10 hektarë detelin që përdojmë për ushqim të lovëve, edhe 10 hektarë misër që përdojmë për silaj. So po jo merë ku me punu? Po... Ju del ku, të ditë që kini më morë edhe me lopë të atje, pas ta edhe me... Po, ku na del, se kjo ka veç me sezon. Veç grurë mjallët sezonën e vjeshtës. Kurse misër me mjallët në pranë verë, e ku kemi kohët mjaftushme për me punu të gjitha, me arrit me punu. Po sa e vështirë është me i punu? Po, për dikon që e din këtë punë edhe e donë, nuk është e vështirë as pak. Për dikon që nuk e din ose nuk e bon me qef, është kogja e vështirë. Po të so me qef, po e banë? Shumë. Qka po të shtynë me pozë gjithë këtë vullnet për me punu tukën? Parat. Qa jo është arsia kryesore? Qa jo, krejtë për që ato jemi të punu. Këtu e do të ki grurin që lëmë që është thellet e do të të përdojmë? Po, e përdojmë një pjesë për lopë, një pjesë e shese. Po, dërso, andej? Andej është një parcel me vneshtë, dhe ajo është e jona. Ajo përdojët për tregë. Ato për njerëz? Ato për njerëz, ato për lopë. Dhe Gullmeritonëm, po të falenderoj shumë që këndo ku me neve sëtë, të e ditë që puna e jote nuk ndollet asë njerë. Falenderit edhe ju që keni ardhë. E shpesoj që të që jemi përseri. Falenderit.